ekzistojnë Gash. Po këto duhet me i çekzistu, Kushtrim. Edhe këtu duhet me... Prandaj, thelbi është edhe te Ismetat, edhe te shoqëria civile. Të kjo S'ka Ismetat, Ismeti është një. Ismeti është unik, një. Ismeti është një. Si shoqëri civile, po të ajo si po i shoqëruar civil. Si demokraciat në veprim na duhet neve në thelb. Në veprim. Neve na duhet emancipim e edukim, vetëdijesim qytetar që mos me çu te ky bllokim në mënyrën utopike ideale. Po masi e kim kështu, mm çka bojmë, i kthejmë në ta themi kështu, i, i thrasum, jo në vetëdije, se po shifë që lojën e, ta qujmë kushtimisht lojën e kanë kuptu kush ma i pari boni. Mm. A në fakt nuk duhet m'u kqyr ashtu, duhet m'u kqyr, a po mundesh me ba jo. Tash, a është kjo ideale është, sepse kemi të bëjmë me dy, ti po thu, tri pole politike, me dy pole politike që hendekun ndarës, në këtë rast Vetëvendosja, dhe të tjerët, që kanë kandidu të pavarur, kësi të ndamë, po në fakt janë, idhnimi është si në atë kohë kur Rugova për me ul gjaknat me kapërcy hendekun, e pat bo Ramushin me shtatë, mm. ai zotnia presidenti historik s'e ka bo men që i met vezvese Ramushi tani ka qef gjithë m'u bo me 7% kryeministër, ai ka llogarit që me ul gjaknat, mos m'u vra, mos m'u pre, na dhe ata, në atë kohë, ka thonë banu ti zotni që ta bëjna kapërcimin e madh. Kushtimisht ta them krahu i luftës dhe krahu i paqes. Tash, pi kujna pritet pi fitusit, këtë rast është Albin Kurti. Uh, situata natyrisht, konteksti është i ndryshëm. Pritet... Tre palë janë duke kërkuar kryeministrin. Ajo pala është pak në zonë me këto që i qujke zoti Gashi, grupet kriminale që kanë vjedh vota mrena, edhe s'pe din aty fotografia Rugovës, a fotografia oligarkut po vendos. Ai grupi i tretë, ai poli i tretë, nuk është pol i asoj partie, po pol i marrun me qira që nga para zgjedhjet, nga fushata e tutje. Kjo është mendimi im personal. Po. Prandaj kam problem me vendos, a jam pol i tretë i vetes, a jam pol i tretë i dikujna me porosi. Mm. Në këtë rast, qaj që i ka përkrah Të, të, të martën, a pret të, të gjendet ndonjë zgjidhje ose jo? Zonja Gërvalla e tha 15 ose naj ditë tjetër. Kjo është ajo. E ka pyetur edhe Gashi thash a e bën qeveri me me kënd mundet. Tha u shfaq i gatshëm tha po. Thash me kë, unë thash me këtë mundet. Kjo me këtë mundemi është e kopjume prej Gashit. Ky pa thonë me po, këtë po. mujm.